Është shkatëruar tashmë autostrada Fushë-Kruj Miloç nga vërshimet e tepërta të ujit. Prej disa orësh kalimi në autostradën Fushë-Kruj Miloç është bërë i paqarkullueshëm kalimi. Në vendin e quajtur Derven, rruga ka pësuar dëmtime dhe makinat janë bllokuar aty. Disa prej tyre kanë devijuar nga rruga e vjetër, por dhe andej ka patur tepër probleme. Vargu i makinave është i gjatë, ndërsa aty ka shkuar policia për zhbllokimin e situatës. Të shpresojmë që situata do të ndryshojë së shpejti.